Ma të kërë është, kjo është. Qo është që është që dishtë të mundër ditë të aspekt që aso që përmeni që ka Serbia në dorë sa që bashkimi evropian dhe faktorën në rekomtarës duke në bidur është fakti ja aso që të anë pozicionimi në luftë në Ukrajinë-Rusi, ja ka mundësu Aleksandr Vucis në bëjë kalkulimet të tida politike, sepse i vetë mishtetë, në qofë se keni përcirë dhe me vëmendje eh, ofenzivat ruset a në më shenë duke ndodhë në pjesë të pushtimi që ka bërë në tri regionet të Ukrajinës, në momentin që se Serbia pëndalë prodhimin, njëllet të prodhimin për municion dhe mjetët luftarake për Ukrajinën, Rusia po avancën tutje. Kjo është shantaj klasik tipik që e bënd Vucicit sepse është i vetëmi shtetë, i cëdhe është ofër Ukrajinës via aeruvër, është ofër, ose via toksore, është i vetëmi shtetë që industrin ushtarake të saj mund të ajep një në shfryzim për ushtrinë Ukrajinë ose, dhe faktojnë nërkomtoj është duke patër të frigën e tendencë në asoj që nuk kanë edhe faktorin ndërkombëtar bashkim Evropian, shtetet anëtare të, të NATO-s nuk kanë edhe rresurse të mjaftuara për t'ia dhënë në shfrytëzim Ukrainës në luftën kundër Rusis, për arsye që edhe vetë Ministri Mbrojtës Gjerman e ka potencio që e, kam brigatat të tëra të, të, të komësërisa apo të tan tankistave dhe nuk kam asë një në oborin tim. Pra kjo është në nga deklaratat Ministri Mbrojtës Shtetës Gjerman dhe kjo është që të suse për një superfuqi ekonomikës të Gjermania në rajon në, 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 në familje më dhe Evropiane. Që është i dytë mbetet ajoja që e, Serbia dhe të fundit e, e kemi vrejtë me dhetin, 12 e ka aktivizuar interkoneksionin e gazit Serbi, Bulgaria, Azerbejgjan. Pra, që nga 2021-a, dhe në 2024 Serbia ka fillu të akrejo një geopolitik të rejtë të shkëputjes të ndikimit politik nga bashkim e Evropian. Mm -hmm. Sepse është duke e se në rrasë se do të hynë në një konflikt, sepse konfliktet mund të gjasin një dit, mund të gjasin me vitit të tëra, NATO ja në Kosovë ka hyrë në bas të një konflikte që ka ndollë, pra termi konflikt profesori e spekoj shumë dhe lufta ka një ndarit, jazë ka njështë të madhen njëra me tjetër. Pra Serbia po të ndonë në nivellin politik të forcoj më tu të lidhët rusi kinë në nivellin ekonomik po të shënë të shkoputët nga dikimi e që fa do sankcionit të mundshëm shumë nga bashkimi Europian në dërmë të nësaj, duke kryo aljansët të reja, sof me si në këtë aleans i kandimua Turqia, sepse di së Armenia është në bështetet të, të Rusis, pra është shumë komplekste të tani me pozicionimi. Dhe gjithë këto, Në fund të ditës do duhet të kalkulohet edhe çështja e frustracionit të komunitetit evropian, qytetarëve evropian, bashkimit evropian, që janë të frustruar në çndrimin politike të bashkimit evropian në raport me agresionin rus, sepse që jemi në vitin e dytë të luftimeve dhe qytetarët gjerman, eksplicit gjerman, francez tani më kanë filluar të shohin pasojat e bëjdhës e gazit, dëritës e shmimeve, elementet të tjera, dhe kjo interkoneksion të cine ka kryua dhe ka aktivizu para nën diteve, do të ndimoj kalkulimet e caktura politike që hynë edhe Hungarien në këtë aspekt, do të kalkulojnë që kjo gaz i cilë mund të vijë edhe nga Rusia, edhe nga Azerbajgjoni, nga vendet të tjera, mund të bijet një bypass që ka që Nord Stream 2, që tani më kalu për me Serbis dhe kështu Serbia të përfitoj në njërenon në pushtetin në brenda e balkonit përndimor, në anën e dytë duke bërë shantajën e dytë, tani më me dalin e kësoj linje të rritë të gazit dhe kështu de facto t'i lejohet në kontekstin ma vrajzit, kontekstin kështu që bëj vështë që shka të dojë në balkonin përëndimorë dhe asë kush më së të pengojë, dhe nuk prishen konturët e staktura gjopolitika po gjopolitika. Me lo me boqka dush, nuk besoj që e lojnë.